4 po analizon ende kërkesën e servisë për dërgimin e 1000 trupave policore e ushtarake në veri të Kosovës. Këtë njoftoi vetë misioni NATO-s, që saktësoi se do të vazhdojë të ofrojë një mjedis të sigurt dhe lëvizje të lirë, duke inkurajuar dialog konstruktiv mes Prishtinës dhe Beogradit për zgjidhje afatgjata dhe të qëndrueshme. Sa i përket rreziku që u paraqit në pikën kufitare të Jarinjës nga grupet kriminale që erdhën nga Beogradi, KFOR thot se situata u menaxhua me sukses të madh fal bashkëpunimit me Malin e Zi, kreun e ushtrisë së Serbisë, institucionet e Kosovës dhe ULEX-in. KFOR tregoi ekuilibër dhe vendosmëri gjatë gjithë ngjarjes, nuk pati raportime për të lënduar dhe tensionet janë ulur për shkak të koordinimit ndërmjet palëve zyrtare dhe udhëheqjes së KFOR. Komandanti i KFOR, General Majori Angelo Michele Ristuccia, nënvizoi se misioni ka aftësit dhe mjetet e duhura për të frenuar dhunën në rajon. Gjithashtu konfirmoi gatishmërinë për të ndërhyrë në parandalimin e përshkallëzimit të situatës nëse do të jetë nevojshme. KFOR beson fuqishëm se përdorimi i dhunës dhe sjelljes agresive për të ndikuar në vendimet politike në Kosovë është i papranueshëm dhe perceptohet si provokim. Ndërko KFOR publikoi dhe pamje nga stërvitjet të fundit që zhvilloi në veri të Kosovës, ku testoi aftësit për vazhdimin e garantimit të një mjedisi të sigurt për të gjithë.